gradualisht po kthehemi te shkollat të mësimi, mirë po para prakisht lëvizja vetëvendosje, ka vendos mi hap shkollat e veta, jën kthy atje ku kanë qenë gjatë kohës opozitës, lajmi fundit është që ka marrë vendim shkolla politike e vetëvendosjes, komi pas 5 land, ishte një shkrim sot në Gazetën Nacionale, LVJ-ja hap shkollën politike për aktivistët e saj, do të ketë 5 land. Si mas asaj që ka përmësuone, landa parë është jeta dhe vepra Albin Kurtit, ligjerus është Hysamedin Feraj, këtu Hysamedini do të ligjeroj studentët për 9 muaj me veprimtarinë Albin Kurtit, prej si student e deri në marrën e pushtetit. Pastaj, landa dytë është jeta dhe vepra Albin Kurtit, Mimoza Kusari do të ligjeroj këtë land. Këtu Mimoza Kusari do të fletë për Albin Kurtin si kryeminister, jo si shefi opozitës, edhe do t'i tregoj studentëve për 9 muaj me radhë shkatësit politike të Albinit në segmentin e menaxhimit të qeverisë. Landa tretë është jeta dhe vepra Albin Kurtit, Dimal Basha ligjeron këtu, me dy fakultete, Dimali në Amerikë, me shkolla me nota jo shumë mirë në Kosovë, mirë po eksperiencën amerikane, do të ligjeroj Dimali Albin Kurti jeta dhe vepra në aspektin e ekonomisë të tregut lirë. Londa 4 është jeta dhe vepra Albin Kurtit, ligjeron Vjosa Osmani në këtë land, Vjosa Osmani do të ligjeroj se njohë Albin Kurtin, edhe transformimi një lideri nga një lider nacionalist në një lider liberal, në një lider të së ardhmes, të bashkëpunimit edhe të kooperimit. Londa a fundit, po jo me pak rëndësishme, është jeta dhe vepra Albinit, ligjeron Eman Rahmani, i cili do të flasë metamorfozat e Albin Kurtit, ndryshimi prej një lideri i cili thuhi që është ateist, në një udhëhecës të transformuar gjatë fushatës zgjedhore si një kandidat për kryeministër i afërt me islamin, edhe tash Albini i ri, i cili nuk është më aq i afërt me islamin politik. Pra, janë 5 land, unë besoj që mos u regjistrofsha dhe vetë që të shku me këqyrë që ka bëhot. Është tepër interesant shkollat e levizës vetëvendosje. Ironin anash, levizja vetëvendosje ka pas shkolla politike që nga vite 2006, 7, 8, 9, edhe ka qenë një shkollë fantastike për shpërlarje trunit, indoktrinim dhe shëndrimin e njerëzve në inteligencë artificiale, ku i pari i partis u ka tregu se si duhet me mëndu edhe qka duhet me bo. Sot e kësoj dite, këtu krijesa me gjakë edhe me mish, ndukje, i kemi prezente në përrjetët sociale që e terrorizojnë se cili njeri. Po, ajo që ka mu pëmban jarëzakonisht kurioz me dit tash se si do të organizohet shkolla ku këta janë në qeveri, sepse kemi po, kur kanë qenë në opozit, kanë mësu qysh sindikatat, roli sindikatave, roli klasës punëtore, se qysh dhëtë mu bo bashk me rëzu qeveri edhe me mobilizu masat popullore. Tash dhëtë me ngru traken, tash me gjas në këto kurikulat e shkollës politike të levizës vetëvendosje, dhëtë mësojnë qysh sindikatat janë kecisht parënësishme, se tash mos ka kuptim sindikata, sepse të drejtat e punëtorëve nuk mundet mi mbrojt Rahman Jashari, nuk mundet mi mbrojt kërkush përveç të parit, përveç kryeministrit. Pak ka më ardhë, pak të lashe me këthy, po unë jam i bindën që ata që ulen për para liderit do t'jënë t'gatshëm mi ndru konceptet e tërne, sepse të ke fundit nëse i kanë ru Albini, pse mos mi ndru ata. Ka pos për shambull këta, o ka një periudhë kohore, ku Albini edhe struktura menaxhuese e lëvizjes dhe vendosje ju ka lëshu filma për Chavezin në Venezuelë, ju ka lëshu filma për Algerin, kolonializmin francez, ju ka lëshu filma për Che Guevaren.
para më në më të thirë dikush, dhe më thonë, hajde, këqyrim një film, kur zon jetë s'ka më mërzi, se më thonë dikush, e kom këqyrim një film, a ta kalëzaj, e lemo më thonë dikush, hajde, këqyrim një film bashk. Pa i më konë filmi më i mirin dhe jetë, kësha pritu filmat këm qef vetëm, një këqyrë kur da që i këqyri. Kështu me ti imponu edhe shijet, edhe me ta ndryshu bindjen, është paka shumë sukur me ta përdrejt dorën, dikush me ta mësu me lënë dorën shtrem, që ashtu. Qa me di? Ka njerës që e dojnë pak imponimin, edhe janë të prirur mu shëndru në masha edhe në vegla të individve, në këtë rastë të subjekteve politike. Kjo nuk është tema kryesore, jo, ves për mu gjoja ma irituse në këtë kakofoni që pëndu në vendin tonë është në kodet levizit vëzendusi është një farë policie morale ose gard pretoriane e levizit vëzendusi e cila kujdeset gjurmën në statusat të mit, lejës, ilirit, parimit, vebis, kush dë që e kritikon levizit vëzendusi, ata shkojnë këthejhen kohë mrapa, shkojnë e i kërkojnë. Më këshin gjetë një temi një ditë në 2014-ën, kur këmë folë për sindikatën. Kërkonin rritje të rrugave në atë kohë, është e vërtet, pa ta shkru që se kishë 2 vjetë që ju këshin rritë rrugat 100%, 75% dikon. E tash, këta mërnin e dekontekstualizonin një status dhe thëshin, që ka thonë Berat Buzhala? Ta shkuve të funit ishin hi, edhe këshin gjithë dokumentarin e Leos në zona Presing, pëmdu këtë quaj emisioni, për komandantat shtabi përgjithshëm, edhe hishma pakas, hishma shumë, Sali Zyba e kish publikum Sali, kur gjithë që më gëzu ma shumë me verdiktin që ja ka dhonë populli Liridashe si Suharekes në zgjedhje, i pestja, i gjashti, dikun që atje është dalë, Amon Prishtine, ka një farë reputacionin levizëm dhe vendusje. Tash, nuk për thëmë që nga gazetartë nuk do duhej me konë përgjegjës ose mu përgjigjë në qëndrimit që i kemi pasë, qëndrimit që i kemi ndryshu, pse i kemi ndryshu, 100 herë këmë thonë vetë. Dhe më thonë, unë jam gjendje me dalë me këta njerës dhe më thonë, okej, hajde foljëm pse i kemi ndryshu qëndrimit 2014, 15, 16, në herë dhe thamë gabime këmë pasë atëherë, në herë thamë ka ndryshu konteksti, është qëtu. Në herë është edhe përgjithsia jam, njëjtë me nëjë si cili gazetar, mirë po, asë që ja vlenë mu krahasubre, dush më konë që thëtë një shok jam i low life, dhe të më konë, si më thonë, nivelli ullët i personit me, dhe më thonë, me veç krahasimi me kryministrin, që i fito 50%, që i ka 2 miliard euro, 3 miliard euro të unë atikon budgjeta të, dhe më thonë, e i që edhe ju këni thonë edhe Albini, qësho kë krahasim? Ku mund është mu krasu një gazetar që e pelezej ka një 5.000 veta, 10.000 veta, 50.000 veta, me një njeri që i ka fitu 400.000 vota. Po kjo është, ideja është me delegitimu, dhe më thonë me relativizu kritiken. Më thonë, kejtë keqena për momentin, edhe ju e kini maskeqe se ju kini ndryshu qëndrimet. Qërë, hajtë akshumë një vedë, e bo me shpejt e shpejt, se me ti hi mirë me skaner, deklarata vë Albin Kurtit, në detaje. Ato nuk du të melon asë në bërë qeveris me hile, ma melon më hinë qeveri. Po hajtë ca për hirë të se përdu mu këty manejt e video për Leon që e kanë bo, po fillimisht për qesë Albinin, ne përmledhje shkurt, e trash, po mjaf simptomatike e ndryshimeve të njëri edhe gënjërta që i ka bo ndër vite. I would never pick up a gun. I think that the best solution between, I said before, between giving up and war is nonviolent movement. Nuk keni besim dhe këto negociata fare që shë njësi, pare gjykoni, ende pa nisur? Absolutisht. Përshka këse, në base nuk e dim sakë se qëfar do tjetë kompromisi, mirë po e dim qëfar nuk do tjetë, nuk do tjetë pavarësia. Natë e nëntë në të në shli unë, u kry puna, erë natë, tash në 2006, ma 7 vjetëve, po shqiet që si shkonë që është. Kosova nuk do të ketë ushtri. Kosova nuk do të ketë ushtri. Kur si zgërdhien Brnabiçi? Edhe asnjë zyrtari Serbis. Absolutisht është e vërtetë. Kur si zgërdhien Brnabiçi? Edhe asnjë zyrtari Serbis.
Zoti Kurti, nëse ju do të ishit kryeministër, pra do të ditë e i ditë do të ikoni zjedhë dhe bëshit kryeministër i Kosovës, do vazhdojit negociatët në Serbi? Natërisht jo. Qysh njavën e parë do të fillojmë dialogun me Kosovës. Me Serbin do të mund të arritë fillojmë dialogun para zjedhëve të Serbi. Krejt, dhe më thonë, gjdo gjo e ka ndryshu. Ja ka huq, se cilit sen, ja ka huq pavarësis, ja ka huq ushtris, ja ka huq, nuk i zgërdhim Brnabicit, ju zgërdhim Brnabicit, nuk shkojnë dialog, shkojnë dialog, nuk ka shtet, u bo shteti, s'ka ushtri, u bo ushtria, nuk e ka pja armen, full për luft. E tash, që kë njëri, e ka kuvendin, e ka qeverin, e ka policin, i ka krejt levat e shtetit tun. E këta, lahperat online dalin edhe terrorizoj njerëz, i kapën për një deklaratë dikun. I kapën njerëzve që nuk paguhen për shtetit. I kapën njerëzve që nuk kanë partit vete, nuk kanë degë të veta në përkejt Kosovën, nuk janë strukturat të organizume politiko-mafioze, nuk janë strukturat të organizume të krimit, sepse nuk është krim veç me vjedhë, nuk është krim veç korupcioni, ndonë se asë këto nuk ju mungojnë. Au kap dhondri Liburnit, au kap doja e kshiltarit, u kapen gjithandej, dhe më thonë, për një vjetë i gjysë, jo për 20 vjetë. U kapen edhe tash këta njerës, me këtë këto resurse, me këtë këto mundësi që ja vëfërën shtiti, me këtë këto gjipa, shpijat më dhoja, me këtë zene, i kapen lejës për një dokumentar, të bom 2016, ku e më konë edhe në vetë pjese ekspresit edhe pjese infrastrukturës që e ka prodhu atë dokumentar, që e calizuj ba dhe thëtë që e këqyre edhe këta kanë bo. Hajtë të këqyre që kanë bo për lehen. Pra, Levizia Vetëvendosje në këtë video 2-3 minutash ka paraqitur të gjithë ato që konsiderohen që janë dëme që i kanë shkaktuar Kosovës ish udhëhecit të cilët që nga mbarimi luftës deri kur ka ardhur Levizia Vetëvendosje kanë qenë në pushtet. Mirë po, si duket Levizia Vetëvendosje ka harruar disa të mira që i kanë bërë këta lider të cilët ne i kemi përmbledhur në këtë video. Zona Express ka realizuar një hulumtim disa mujor për pasurin e politikanëve më të fuqishëm të Kosovës, e cilët njëherësht janë ish antarë të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s. Kemi filmuar shtëpitë të tyre, tokat e blera në procesin e privatizimit, kemi shikuar llogaritë të tyre bankare, e madje edhe shkollat ku studiojnë fëmijët. Edhe nëse nuk i kemi faktet që i kërkon shtabi i milionerëve, ne e dim të vërtetën. Të vërtetën e din edhe qytetarët e Kosovës. Fabrikat dhe pallatet nuk mund të fshehen, ato janë aty. Secili grup mafioz i ka rregullat e veta. Dikush i qen milionat në Panama, e dikush tjetër ato u ajep vëllezërve të vet. Emrusi i përbashkët i tyre është ata pasurohen në kurriz të popullit. Pas këtij sharrimi të domosdoshëm, unë juftoj ta shihni pjesën e dytë të dokumentarit Shtabi i milionerëve. Pa tjetër, pra, kur e bo kjo video, kjo emision, Shtabi i milionerëve, ka qenë viti 2016, Hashim Thaçi, Kadri Veseli dhe gjithë këta njerëz kanë qenë në kulmin e pushtetit të tyre. Pra, këta kanë pasë pushtetin në gjdo porë të jetës, edhe ka qenë obligim i gazetarëve mu marrë me ta. Tash, kundështia Levizit Vetëvendosje është, ko pas kohë, mu, Leon, këndo që e kritikon, i thujnë ju i nikon vegla ose i takon i regjimit vjetër. Qysh është e mundën me bo këtë sen Sali Zyba, ose kush do që e keni përpunu këtë montaj kaq dëbët edhe kaq cekt edhe kaq dëmantushëm, në një në non, pjeqit një këto sen e kena që luft me klasën e vjetër politike, me ato që ju e që unë i regjimi vjetër, ja u kemi përmen shpijat, pasunin, gjdo gjë tjetër, e në anën tjetër, ju vetë, dilni e thëni, që ju i nikon pjesë e nomenklaturës të kalume, a nuk vjë duke që atë degen që përreni pe shkurtoni. Do më thonë, na nuk kena kon, pa tjetër që i na morë me këto probleme, se kanë posë pushtetin. Jo në kon fuqi politike,
është konë mandatin tonë si media mi shpërfaq abuzimit e të në financiare, kur njët nuk e na thonë që të kanë bo abuzime financiare, e asët nuk thujna që të kanë bo abuzime financiare. Kur njët nuk thujna që në konë klasa përsusën politike. Jo, ka pos dokumentar e kena morë përsi, për kena pos luft me Hashim Thaçin e me Katri Veselin. Po për dalim për juve, nuk e kena godit Hashim Thaçin edhe Katri Veselin e këta njerëz, kur nuk e kanë fuqin mu mbrujt, kur nuk e kanë të drejten mu përgjigj. Na e na morë me ta ku në konë në pushtet, ku e kanë pos policin, i kanë pos krejt levat të pushtetit. E ju i një ka merë një me ta, ku këta nuk janë as fizikisht këtu. Në kundërshtim me çdo norm morale e edhe ligjore, nuk mundesh me godit dikën i cili është në burg e nuk është këtu më të përgjigj ty. Këta erdhen se kjo ke pasoj e një video skandaloze televizës vetëvendosje për mim shef mos punën e tënë rënjën sondazhe asë një projekt zero, që dojnë nada nuk e kanë bo e kanë liferu, e kanë sos bugjetin, kanë bo investime kapitale minimalisht pak. Paret në banki kanë, në kohën e inflacionit, kena full për këtë sen. Pra, ku nuk kanë që kam i të regu qytetarve, hej, asë rogat mësusa, së përdojnë një pagu. E pa imaginushme. Mësë këtemi mëra pa me kalzu që kanë bo këta. Nëjse, a i më abet tjetër. Pra, kur e panë që po binë sondaje, kur e panë që s'po kanë që ka më kalëzu, dikush aty të seksioni i agjitropit, agjitacion dhe propagandë, agjipropit, agjitacion dhe propagandë, vendosi tha, atë provojna se shkum për lesh, penrojmë narracionin se ngushtjena. Edhe vendosin mu këthy të tema para 14 shkurtit. E bënë një video të të mërshme, kejtësisht të senushme, a këshin qitë Prishtinën ndërtesa. 8 vjetë të kanë posë Prishtinën. 8 vjetë, 2 herë Albin Kurti ka lypë vota në Prishtinë. Edhe në mandatin e parë shpendit, edhe në mandatin e dytë shpendit, e tashë në vidon e tëne, po kalzojnë ndërtime mafioze. Po kun hamam jenë ikon, pse erë dhe 2 herë mi thonë Prishtinës, a ma votën? Për mi bëtë qatë ndërtime mafioza, asë një herë nuk e... Kur ke lypë herën e parë, kur ke lypë herën e dytë, kur s'ke thonë që po bojmë ndërtime mafioze, po kene thonë penalu mafin, këto ndërtimet nuk bojnë për 6 muaj, për parim Roma nuk më një bënë ndërtimet për një vjetë të gjysë. Po hajtë pekqyrim vetën, edhe manej e analizojmë kapak kapak. Shkatruesit e shtetit që nuk duan të ashojnë Kosovën mirë, për 20 vite kanë qeverisur vendin. Herë vetëm, herë njëri me tjetrin, e tjetri me tjetrin, më shumë bashkë. Bashkë në Kosovën e ndarë në zona interesi. Formalisht të ndarë në partitë ndryshme, praktikisht në një qëllim. Rrëth Kosovës së përbashkuar që e shihnin veç si të ndarë, si rrëshvet, si haraq, si krim, si korupcion e si shka tjetër. Ishte vetëm një subjekt që si ishte në anën e tyre, vetë vendosje. Protestuam në rrugë, falem në kuvend, e ku tjetër, për keqeverisje brenda dhe pazare që këta i bënë së bashku në dëm të vendit. Edhe pasi humbën, beteja atyre anti-shtet vazhdoj. Edhe pasi vetëvendosje fitoj, u bashkuan sërish me 25 mars 2020 për të arrëzuar qeverinë e vetëvendosjes. Humbën sërish me 14 shkurt 2021, për përpjekja atyre vazhdoj të jetonte. Ata janë këtë qeverisja 20 vjeqare që duke vuajtur mungesën e privilegjeve të dikurshme dhe mundësit e pasurimit të let, janë organizuar sërish. Lufta atyre ndaj shtetit ka kaluar në një nivel tjetër. Sabotim kudo përmes organizmave të kapur, prodhojnë emergjenca në mënyrë që asnjëherë të mos merremi me shtetin e shoqërinë siç duhet. Duan të mbysin çdo përpjekje për vendin, sepse nuk mund ta shohin atë tek lulzon. Zhu, sharje, grev, e çka tjetër, vetëm për të sabotuar shtetin dhe sulmuar qeverinë. Cilën qeveri? Atë pra, që suksesshëm u përballë me pandeminë, që u gjat në moment të duhur të krizës me ekonomi, duke ndihmuar qytetarët e që po përballet me krizën e inflacionit dhe do të merret edhe me energjinë. Për një vit e gjysmë në Republikën e Kosovës u bë mundur të qeveriset pa asnjë skandal qeveritar. Për një vit e gjysmë ata që nuk u përllogaritën kur nga shteti filluan ta ndjejnë dorën e tij. Zhurma atyre vazhdon, por qeveria nuk shantazhohet. Vettingu dhe byroja për konfiskimin do të bëhen. Hajna do të japin përgjegjësi. Vendi do të bëhet i mirëqenies dhe zhvillimit. Qeveria lëvizjes vetëvendosje nuk zbrapset.
vullneti I qytetarëve do të jetësohet. Ata njëna për pjesëve tha, ata po organizohen, kush po organizohet? Hosha dhe kadria po organizohen në Hog, nuk kanë mundësi teorike mu organizu, sa ata janë të arrestum, janë burg. Nuk dhe njeri ka mu kap me këtë video. Arsyen, po e tha me dhe njëherë. Sondajët, dy palë sondajët që dollen para 2-3 jave, e të regu një ramje për 14% lëvizis dhe të vendusje, edhe në panik e siper, këta përmenojnë që përmes kësoj teme, përmes Samilu Shtakut, Ramush Haradinajt, Lumir Abdigjikut, Memlit, edhe kinëse mi paracit këtë këta bashk, kanë me rishiku edhe njëherë tregimin politik në anin ton, edhe mi au rikujtu qytetarve që dhe mek ja na ja këta. Disa gjona, e para, 20 vjetë o rranë, 20 vjetë, pej vitit 1999, dhe në vitin 2008, Kosova është konë protektorat ndërkomtar. Kemi pas administratur Hans Hakerupa, kemi pas Bernard Kushnera, kemi pas Michael Steinera, kemi pas qysh mund është më thonë 20 vjetë, dhe më thonë, nëse ti rranë me një vend qëllimshëm, se qëllimshëm po rranë, ta ka protestu këndër në mikut. Pra, një rranë, blatante, kaq e ashiqarshme. Ti të shmëkon shumë I paftyrë për me thonë që të sanë zdisa herë me përmenë publikisht. Pra, kemi pas mision ndërkomtar, e para, a dyta, e kemi pas Ibrahim Rugovën që ka vdek në 2006-ën. Këta halo folën për shkatrim. Thune me emën, qëtë në fotografi në Rugovës, thuj edhe kë e ka shkatru venin, e ka shkatru një 5 vjetë, sepse e ka një 4 vjeqare, rok Ibrahim Rugovën që të. Nuk mundën më konë veç këta njerës. E treta, pra e para është që o konë bashkësia ndërkomtare dhe në 2008-ën protektorat ndërkomtare në konë. O konë Ibrahim Rugova. Misioni I Eulexit, deri para disa kohësh, komplet sistemi gjithësor për krimin e organizum, është konë dorën Eulexit. Që sa ti takon Albini, misionin e IUS, edhe takot, thush që kur gjosë ka ndodhë. Pra, ndërkomtart, qoftë ku ka qenë unë miku, qoftë ku në konë Eulexi, e kanë pas mandatin e plot ekskluzivitetin për luftimin e krimit të organizuar, e të paorganizuar krimit luftës, kanë pas mandat superior nda I gjukatave vendore, kanë mujt me marrë se cilin land, me bart, prej gjukatës vendore në gjukatën e vetë. Luftimi I krimit, nëse kemi deshtu në luftimin e krimit, është deshtim I përbasht me bashkimin evropian. Loj prokurorëshës gjyqtarësh ndërkombëtar kemi pas. E kanë luftu atësa, e kanë luftu. Pra është rranë kjo. E thash për objekte, për ndërtesa I patë ato. Para hunëve të Libur Naliut ju në bo. Para hunëve të Shpend Ahmetit ju në bo. Nëse janë ndërtime mafiuze. Nëse si janë, është vesh një propagandë mi friksu qytetarët. Tjetra, Lumir Abdigjiku në këshin qita të. Lumir Abdigjiku, o konë koalicion me Albin Kurtin në Kurtin në. Kanë dalë bashkë me Albin Kurtin, pe Kurtit, ne nuk ka pranu mu bën minister I qeveris Huti, për mendimin të më gabim, sepse u konë një farë populizmi, dhe më thonë, po distancomi se u kryu një farë sentimenti popullor, që kush do që metet të shetutje pas rëzimit Kurtit, ne është kolaboracionist. Dhe më thonë, smeta të fjallë tjetër, po thonë, traktori ka uzës. Pse e qëtën Lumirin që aty? E qëtën Lumirin se janë ka shojnë që diagonalja e ikjes votave pej levizesve të vendosje po shkon drejt LDK-s. LDK pej 12% shkojnë në 23%. Po dojnë me etiketu lidhjen demokratike të Kosovës me një gjenerat kitë drejt politikanëve edhe me thonë, kajtë kanë dohë që aty. Nëse është LDK-ja si subjekt kriminal, pa morë parasysh ku shodhë hejtë aty, atër që ka kuptimi ka pështinin burë tonë. Kosovë është vend pluralistë. Me sistem shumë partijak, mundet më konë një krytor I përfshim korupcion, vjen tjetëri, ti merësh me individin, jo me siglen. Me siglen merësh dhe shkur dënë me bo propagandë, sepse sa për atë punë, nëse është LDK infektu me si sigel, si brend, shtini 30 vjesën, të autonomi në themelu. Pra, këtu përshjit paniku I levizës dhe të vendusje. Përndryshës I këshin fut, mi bo krejt të rëq që aty. Mas fulim anej për Begjet Pacullin. Qysh është e mundën, Begjet Pacullin
u shikë aty ndarë kanë ato gjanat bashkë me ta. Që kë njëri, që kë shkua ke lutë të shpia, e ke lutë zdisa herë, a o konë të e shkatru shtetin, be gjithë pacullë, kër Albin Kurti i ka shku në shpi, i ka shku në konak. Me qëfar nivellit vedijes, nëse ti e konë të e ditë, që kë pashkatërën, për 20 vjetë, pse ta kohësh me të? Sepse nuk e kemi njën qatë kohë kër ka dolë për takimit, të i folë keqë për veqet pacullën. A ndështa, ju ndështa, kjo është e vërteta, mund është më konë i akuzun për pedofili, mund është më konë i akuzun për loj-loj krimesh, monstruozitetesh, po ti nuk je kriminel nëse në pasta je me vetëvendosjen. Ti je kriminel vesh nëse je në taborin tjetër. Sepse, që ta shishtinu më takë këtë me një kra, shefja grupit parlamentar të Lëvizjes së Vendosjes ka emrin Mimoza Kusari. Njeriu që Albin Kurti ja ka besu me udhëheqat grigjën e vetë parlamentare. Mimoza Kusari është përgjithse për shkatërim ose për ndërtim, po aqë sa është Bexhet Pacolli nëse jo më shumë. Sepse Bexhet Pacolli, le të themi, ka qenë ministri i punëve të jashtme, dashtë mu bo prezident e rëzun, Mimoza Kusari ka odhejt sektore kyqe ekonomikët vendit tunë. Ka odhejt Ministrinë të Drejtisë e Industrisë. Ka qenë zëvëns kryministre. Ka qenë pjese komisioneve parlamentare. Oshtë taku me djallin vetë, si që po shumë me ashim thoqin. Tash, e njëjtë televizje, njëjtë takter, Mimoza Kusari, qenë ka neonën e mirë, të ndërtusit, Bexhet Pacolli qenë ka të shkatrusit. Hajde folim për Armand Mujën. Armand Muja, i cili është, le themi, violina a parë e Lëvizjes Vetëvendosje, ka qenë pjesë e familjes politike të PDK-s. Ka pas akt akuzë zyrtare për të sekser, atë fjallin që këta ka qef me përdur. Nuk është shpalli pa fajshëm Armand Muja, po me taktikat e prokurorisë, Londa është lënë me skadu, edhe ma ne kanë thonë, e atash i dula fati Londës, edhe nuk ka proces gjithësor kënda Armand Mujës. Armand Muja, ti shkon dikush tjetër, me qatë Londë, deputeti për dëkesa i lëdëkes, loqë për gardë e këshin bo, e këshin pështyn kuvend, i këshin thonë për ti e konë bërë sekser, për shteti kopën të kalë shu, për s'këshin Londë gjopa i thonë që shithojnë këtë jirve. Mirë për në rastin Armand Mujës, heshtin, edhe ajtë në duket aty një farë fisniku, edhe deleman fjalimi moralizuse, për shkatërimin 20 vjeçar të shtetit të Kosovës, pjesë e cilit në një formë ose në një tjetër është kënë edhe ai vetë. Se po nxehet njëri po gat ty pi. Mos harroj sponsorët e këtij emisioni janë Pia Frutex, kompania që prodhon Frutexin, e prodhon edhe Golden Eagle. Unë e kam thonë disa herë, është një linë prodhuese fantastike në vendin tonë, që përveç se ka produktet e mira, është edhe gjithashtu njëri prej eksportuesve kryesor. Këto produkte shkojnë në 30 të kusur vendet botës, ekonomia ndryshe nuk zhvillohet, punësimi ndryshe nuk rritet, veç me këtë formë, ku njerëz të iniciativës, njerëz që kanë intuit për biznes, e zhvillojnë si formën, nuk i friksojnë konkurencës, shkojnë të përtojnë edhe në Afrikë, edhe në Evropë, edhe në kontinente tjera. Gjithashtu, sponsori i këtij emisioni është edhe Kafe Pavin, ose Espresso, shërbet në shumë lokale, në shumë restorane të Prishtinës, edhe me gjerën Kosovë. Për mua është kafe fantastike, jam i dashuruar në Espresso, i pi 3-4 ditë, shqyrë zotit studimet e fundit, po thojnë të fundit, nuk e dim që dalim të tjera të fundit masaj, po thojnë që 2-3 Espresso në ditë, ndikojnë pozitivisht në shëndet, djerë e zovë, pa këtë mediat për të nërë e paten, njerë që i pinë 2-3 Espresso në ditë, janë të ekspozum prej sulmeve në zemër edhe prej disa problemeve të kësaj natyre 20-25% më pak sa ata që nuk pinë. Nuk o pak 20-25%, është këgja shirë, kështu që edhe nëse s'kish dalë që kjo në kësha vazhdu me pi. Me këto, veç e pi dhe pak me shlirë sa këm pi dhe me tash. Paka shumë kjo është e emisioni për sëd. Aja që ka përdu me thonë është kjo. Pushtetet autoritare, si rezumej e kësaj. Pushtetet autoritare, kur ngushtohen, kur e kanë punën pick, nuk del qeveria, mi sulmun kandidatit, kështë me qënë shumë qesharake, përveç që kriminale, po strukturat parapolitike, partinështen, pra
nuk po du me bo krahasime se bash lodh I kisha, por një me halos kanë shku këta qatje. Po ka shembuj e shembuj, ku formacionet parapolitike, partia politike, fillojnë linqimin, ku këta janë pushtet. Hajde kur jenë opozit, kur jenë pushtet, kur e ki krejt, mason, fëll për hajni, ka pe luftoj e hajnin, ka pe bëjnë ndryshimet. A qësh për dërnimi a bo? Dhe më thonë, sa kohë ju dohet, që ju me një baski dikun me ngull, edhe sa mu i vite, a dhe 4 vetë keni me përmend që të hashim thasi në 4 veselin. Për dërnimi më natut që kthehen këta. Po këta kur ju në konë ju i keni fitu zgjedhjet. Jo këta nominalisht, po keni fitu zgjedhjet, ku ka pos 5 dekë, 10 dekë, ku konë kështë shteti i kapën për cilin për falë një shteti mafjezë. Pra, qytetartë, a i 50% nuk e ka votu levizin vetëvendosje se ju në tutë për këtënë. Ka pasar një moment ku më shkupa. Ka pasar një moment ku përshka këzjet 2017, 2019, 2020 u lëdhen thanë pe barë të më kënina. Me drejt. Me drejt, ju pse nuk e kena di që s'keni mi pas veprat ku i keni fjallë, po dashtën me bo një farpastrimi. Leni këto fore e këto lojna se ju kalzun edhe zgjedhjet lokale, veç 4 komuna i keni fitu. O për dërën e mërë në ashim thoshin që të në sëtëdhin billboard. Na kena shajt ashim thoshin, si që pot në vedën e lës. Medjet e kanë kritiku, ata feren prëntë që peqit në ju, kena konkuru, insajderi e ka qitë, që sa dhe shonë insajderin. Pra komplet shështënia, nuk kini meritor, pse i kini fitu zgjedhjet. Tregu, tereni ka qeni përgaditën që ju me fitu zgjedhjet, sepse shoqënia jonë, media tona, shoqënia civile jona, bizneset e Kosovës, nuk i nënshtrohen pushtetit në masën që ju menoni. Nuk jeni të imujt me kryu njeri socialista, njeri vetëvendosësa, që jeni qysh dëni. Na kena këndështu edhe ata, pju këndështojmë edhe ju, dorën zemër spukijas që ka të këndështën, mos spukijas që a këndështën levizën vetëvendosje, se për me këndështu dush me bo diqka. Aktualisht, asë një njohje huja, asë një investim, po preni shirita investimeve të mahershme. Shqyqyr që lunë që ato, që shkeni farfore, Albini, në pëdujev të je preni shirita pëvezin, atin me presës të karo, halo. Shqyqyr o konë investimi hujaj, investimi qeverive paraprake, e ka një herë pirok një gërshond, se tybe me gërshond, veste berberi keni me po. Se si një ka shini asë një fabrik, asë një hapja, asë një biznis, nuk keni kapani. Kë ditori, për sot, shimi javën tjetër.